Përshëndetje për të gjithë të nderuar teleshikues të News 24. Unë jam Marcela Karapanço dhe këto janë titujt kryesor të edicionit informativ qendror të orës 19:00. E kishte quajtur ministër kampion, por sot Sajmir Tahiri është në qelinë e Burgut. Kryeministri Rama i pyetur për këtë zhvillim tha se nuk komenton vendimet e gjykatave, por shtoi se e ka ditur mirë se çfarë ka bërë kur udhëhoqi reformën në drejtësi. Nata e parë në qeli, Tahiri në observim për arsye sigurie, i çojnë cigare dhe veshje do të dërgohet në një burg të sigurisë së zakonshme. Nga ministri kampion i qeverisë Rama 1 tek mbyllja në qeli në burgun 313 si Shkëlqeu dhe ra ylli ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Mashtron të qytetarët duke zhvatur miliona lehtë në burg notaria Rezarta Koçi, prokuroria verifikon gjithë denoncimet ndaj saj. PD ankimon në kas koalicionin Shtëpia e Lirisë, kërkesën për regjistrim e dorëzuan jashtë afatit, ndërsa grupimi Berishës nuk u regjistrua si subjekt më vete. Në një intervist për emisionin kjo javë në News 24, kryebashkiaku Erion Velia i thotë se nuk ka asgjë personale me Armando Dukën dhe se si pas ti është fyese të kërkosh 100.000 euro për të bërë pjesë kombëtares. Covid-19 bie numri infektimeve në vend, 739 raste të reja dhe 5 viktima në 24 orët e fundit, 16 pacient në gjendje të rëndë në spitale. Rëzohet qeveria pro-serbe e Malit të Zi, zëvendës kryeministri Abazovic, krijojmë qeveri të re ose zgjedhje të parakoshme. Shqipëri SBA bashkëpen mbajtës të çështjes së Ukrainës në Këshillin e Sigurimit, Rama vendi ynë rol aktiv në vendimarrje. Mirë ndoqët titujt kryesor, njohim tani më gjërësisht me lajmet e kishte quajtur ministër kampion, por sot ish bashkëpunëtori i tij, Sajmir Tahiri, është në qelinë e Burgut. Kryeministri Rama i pyetur për këtë zhvillim, tha se nuk komenton vendimet e gjykatave, duke shtuar se e ka ditur mirë se çfarë ka bërë kur udhëhoqi reformën në drejtësi. Por nuk ka qenë ky qëndrimi që Rama ka mbajtur që në krye të herës lidhur me Tahirin. Le të ndjekim kronikën vjen. Edi Rama dhe Sajmir Tahiri ishin bashkë në çdo moment në mandatin e parë qeverisës. Në 4 vite si ministër i brendshëm, Tahiri e pati kryeministrin avokatin më të mirë përballë akuzave të ngritura ndaj tij nga opozita, edhe kur nga Italia erdhi dosja e kushërinjve të tij Habilaj. Personi vërtet sa të 4 flet bakalli dhe ato shindra faqe të nxjerrë me lëviz në të valli, justifikojnë faturën e arrest në burgi deputetit. Mungesë ekstreme provash. Fillimisht kryeministri Rama i injoroi dhe mohoi me forcë akuzat ndaj Tahirit, duke i quajtur balt nga kazani që po i hidhej qeverisë. Një opozitë që vizion ka balt, vari llamarinë. Sajmir Tahiri nuk mundet kurrësi të linçohet me i burgosi. Kërkesa e prokurorisë për arrestim është e papranueshme, se është arbitrar. Të bindje mbështesi, pa asnjë rezervë, dhe kërkesën për arrest e refuzojmë unanimisht. Si mund të arrestohet një person me gazeta? Nëse deri në atë kohë Tahiri ishte ministri kampion, pas këtyre zhvillimeve, kryeministri Rama filloi të distancohej prej tij. Uroj dhe e uroj me të gjithë qenien time të mos e kem pishmanin e jetës sime politike, gjithçka i kam dhënë dhe gjithçka kam marrë nga Sajmiri që shënkohen kur ai hyri pas meje në selinë e Partisë Socialiste. Si fillim i vuri Tahirit epitetin në dru i shtrembër, pastaj e largoi nga grupi parlamentar. Sajmiri do të jetë deri në fundin e procesit një njeri i lirë dhe një deputet i lirë. Për të bërë betejën e tij, ashtu si ta mendoi ai, jashtë forumit partisë dhe jashtë grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Pas kësaj, kryeministri përsëriti shpeshherë se flamuri i Partisë Socialiste nuk do të bëhet mbules për askënd. Partia nuk mban përgjegjësi për askënd që shkel në dërrasën e kalbur të palishmërisë, po mban përgjegjësi për se si reagon ndaj kujt shpallet nga drejtësia si i kërkuar për shkelje. Në rast se faktohen akuzat, unë do të duartrokas i pari vendosjen e drejtësisë. Një ditë pasi ish ministri kampion i tij u kyç pas hekurave, kryeministri Rama tha se nuk e komenton vendimin, por se e dinte shumë mirë ç'po bënte kur udhëhoqi reformën në drejtësi. Unë nuk komentoj asnjëherë vendimet e gjykatave,
Unë kam ditur mirë çfarë kam bërë kur kam udhëhequr reformën drejtësi dhe 100 herë të kthehesha mbrapsh, 100 herë do bëhet një gjë. E mbrëmshmja ka qenë nata e parë në qeli për ish-ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri. News 24 mësoi se ai ishte gjithkohon në observim për arsye sigurie. Në mbrëmje janë dërguar vetëm cigare dhe veshje. Për vuajtjen e dënimit, Tahiri do dërgohet në një burg të sigurisë së zakonshme. Ish-ministri brendshëm Sajmir Tahiri, që dikur cilësohej si kampioni, u izolua në qelitë e burgut Jordan Misja në orën 22:35 të mbrëmjes së të premtes. Gati 5 orë pasi gjykata e apelit të posaçëm kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar e cilësoi fajtor për shpërdorim detyre dhe dënoi përfundimisht me 3 vite e 4 muaj burgim. Ai u shoqërua nga policia e Tiranës për në ambientet e paraburgimit 313 nga oficerët e drejtorisë së hetimit të krimit, disa prej të cilëve i kishte vartës në kohën kur drejtonte ministrinë e brendshme. Sikurse parashikon ligji, ish-ministri Tahiri u vendos në një qeli më vete, në godinën numër 2 të burgut, që ndodhet vetëm pak metra larg gjykatës e cila e ndëshkoi me burgim, dhe për arsye sigurie nuk i është lejuar asnjë kontakt me të paraburgosur apo të dënuar të tjerë. Oficerët e burgut kanë patur në duar një plan të qartë masash për të shmangur çdo rrezik potencial që mund t'i vinte Sajmir Tahirit, nga të dënuar apo të paraburgosur antar të grupeve kriminale që janë ndëshkuar kur 42 vjeçari drejtonte Ministrinë e Brendshme. Zyrtarët e lartë të burgjeve thanë se Sajmir Tahiri do të mbahet në observim derisa të sigurohen që nuk ka asnjë rrezik për jetën e tij dhe më pas do ta kalojnë në sektor. Gjatë mbrëmjes së kaluar, ish-ministri pati kontakt në drejtorinë e Tiranës me avokatin e tij Maksim Haxhiaj, ndërsa i janë lejuar në qeli paketat e cigareve dhe disa rroba. Burime thanë se në natën e parë të qëndrimit në qeli ai nuk paraqiti asnjë shqetësim dhe nuk bëri asnjë kërkesë. Sajmir Tahiri do të zhvendoset në një burg të sigurisë zakonshme për të vuajtur dënimin sipas urdhërimit të gjykatës. E ngertë Pëllumbi është gjyqtari që vulosi fatin e ish-ministrit Sajmir Tahiri duke mbyllur atë në qeli për 3 vite e 4 muaj. Gjyqtari Pëllumbi e ka kaluar me sukses sitën e vetingut në seancën e KPK-s, ai tha se i përket shkollës e interpretimit strikt të ligjit. Engert Pëllumbi është gjyqtari që vulosi fatin e ish-ministrit Sajmir Tahiri, duke e mbyllur atë në qeli për 3 vite e 4 muaj. Gjyqtari Pëllumbi e ka kaluar me sukses sitën e vetingut. Komisioni i pavarur i kualifikimit nuk gjeti probleme në pasurinë e tij, ndërkohë që DSIK-ja e cilësoi të papërshtatshëm me pretendimin se subjekti mund të ndikohet në ushtrimin e detyrës. Në seancën e komisionit të pavarur të kualifikimit, Pëllumbi hodhi poshtë pretendimet dhe tha se i përket shkollës së interpretimit strikt të ligjit. Ndërkohë, KPK-ja nuk evidentoi probleme për pasurinë e gjyqtarit Pëllumbi. Sipas KPK-s, pasuria e tij përbohet nga një llogari bankare në shumën 700 mijë lekë dhe një llogari rrjedhëse 22 mijë lekë të krijuara me të ardhurat e pagës, si dhe një autoveture blerë në vitin 2011 kundrejt shumës 5000 euro të dhuruar nga babai i tij. Sipas Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, subjekti ka pasur mundësi për krijimin e kursimeve në bankë. Gjithashtu, edhe i ati ka rezultuar me mjaftueshmëri burimesh për durimin e vlerës 5000 euro të përfituara nga aktiviteti i tij tregtar. Engert Pëllumbi i ka përfunduar studimet në shkollën e magjistraturës në vitin 2011 dhe u emërua gjyqtar në gjykatën e Fierit. Në vitet 2017-2020, Pëllumbi punoi si këshilltar ligjor në gjykatën e lartë dhe prej nëntorit 2020 e ushtron funksionin në gjykatën e apelit të Vlorës si pjesë e skemës së delegimit. Edhe dy gjyqtarët e tjerë të trupës gjykuese, Igerta Hysi dhe Florian Kalaja, e kanë kaluar me sukses vetingun. Igerta Hysi është gjyqtare e gjykatës së Fierit, ndërsa Florian Kalaja i deleguar pranë gjykatës së apelit Durrës. Deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani në emër të PD-s tha se dënimi i Tahirit është vetëm fillimi. Mes të tjerash, ai deklaroi se kjo ishte prova që Shqipëria nën qeverisjen e Ramës u kthye në parajsën e drogës. Dënimi i ish-ministrit të brendshëm, ministrit më të vlerësuar e më të përgdhelur të Edi Ramës, është prova e plotë dhe e madhe se Shqipëria nën qeverisjen e rilindjes u kthye në parajsën e drogës. Në ndrejtimin e Tahirit dhe me bekimin e Edi Ramës, skenari kanabizimit u bë një realitet i frikshëm duke mbledhur rreth këtij procesi gjithë bandat dhe krimin organizuar në këtë vend. Dënimi i Sajmir Tahirit është vetëm fillimi.
nisja e rrugëtimit të ndëshkimit të abuzuesve me pushtetin. Edi Rama mohoi lidhjet e tij dhe të deputetëve të tij me krimin. I mohoi denoncimet me fakte, edhe kur ato vinin nga brenda radhëve të policisë së shtetit. I hodhi në rrugë dhjetra drejtues të policisë së shtetit dhe degdisi në azil dhe dhjetra të tjerë. Vendosi policinë e shtetit në thundrat e krimit dhe disa në shërbëtor të krimit. Lajmi për burgosjen e ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri ka bërë jehon edhe në mediat e huaja. Agjencisë Serioze Lajmesh i kanë kushtuar hapësirë këtij lajmi. Një gjykatë shqiptare dënoi të premten një ish-ministër të brendshëm me më shumë se 3 vite burg për shpërdorim detyre për lidhje me një rrjet kriminal të trafikut të drogës. Sajmir Tahiri u dënua me 3 vite e 4 muaj burg, shkruan Associated Press. Gjyqtari i gjykatës së posaçme të apelit për korrupsion dhe krim të organizuar tha se Tahiri kishte përfituar shërbime dhe përfitime të padrejta në të njëjtën kohë me shpërdorimin e detyrës. Ai ka abuzuar me interesat ligjore, shkruan media amerikane ABC News. Lajmi është raportuar edhe nga media greke Kathimerini, e cila përmend se avokati i Tahirit Maxim Axhiaj tha se do të apelojnë vendimin në gjykatën e lartë duke cilësuar atë si marrëzi juridike. Nga ministri i kampioni qeveris Rama 1 tek mbyllja në Qelin në burgun 313, si Shkëlqeu dhe ra ylli i ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri ndjekim kronikën në vijim. Vetëm pak vite më parë, Sajmir Tahiri ishte ministri i suksesshëm, njeriu potent i punëve të brendshme, ndërsa flitej se sfida e tij radhës ishte rruga për në majën e Partisë Socialiste e mëtej edhe maja e qeverisë. Pushteti i Tahirit nisi të binte shpejt në sy, teksa forcoi rregullat e qarkullimit rrugor, deklaroi luftën kundër krimit dhe shfaqi një profil mjaft popullor. Teksa kishte mbushur një vit në detyrë, Tahiri hyri në Lazaracin e Gjirokastrës. Ligji vlen për gjithë, jemi të vendosur, ndërtojmë shoqërinë e drejtës dhe sundimin e ligjit në të vend. Por në fakt ngjarjet nuk rrodhën as pak ashtu si Sajmir Tahiri do të donte, apo ashtu siç ai mund ta kishte imagjinuar. Kalvari i ish-ministrit filloi kur emri i tij dëgjoi të përmendej në disa audio përgjime të grupit të Abilejve. Shumë aludime u bën atë kohë dhe shumë analiza, sidomos për një fjali që Tahiri lëshoi një ditë teksa dilte nga shtëpia. Nuk keni pa gjë akoma. Shprehje të dëgjuara më herët nga goja e kryeministrit Rama, Sajmir Tahiri vijoi të përdorte si taktik sa herë që ndiej në vështirësi. Nuk e besoj që do ketë dhe birë nënë dhe birë kurve që do më pengoj. Kjo kthese befasishme e çoi Tahirin drejt qelis, ashtu si që vete artikuloj në një emision televiziv. Unë shkoj në burg, unë po shkoj në burg, Lorenz, unë po shkoj në burg, unë po arrestohet. Vendosmëria dhe bindja e Tahirit për t'ja dalë në kalvarin e gjatë me drejtsin u shkërmoq këtë të premte, kur gjyqtari dha vendimin për izolimin e tij në qeli. Vuajtja e dënimit me burgim për të pandehurin zotin Sajmir Tahiri fillon nga dita e ekzekutimit të këtij vendimi dhe të kryhet në një burg sigurisë të zakonshme. Ovis. Çoni dy paketa aty. Dy paketa, tu tash direkt. Nga ministri kampion tek mbyllja në qeli ishte shkëlqimi dhe rënja e Sajmir Tahirit. Mashtronte e qytetarët duke zhvatur miliona lihet në burg noteria Rezarta Koçi. Dënimi për të u bë nga një qytetar të cilit e kishte vjedhur 72 milion lek. Prokuroria verifikon të gjithë denoncimet ndaj saj. Gjykata e Tiranës caktoi masën e sigurisë arrest me burg për noteren Rezarta Koçi, e cila dyshohet për akuzën e vjedhjes duke shpërdoruar detyrën. Sipas prokurorisë, dyshuara ka përvetësuar shumën prej 72 milion lekësh. Nga hetimet ka rezultuar se një qytetar ka shitur shtëpinë dhe lekët janë depozituar në llogarinë e noteres, derisa të përfundoheshin procedurat e regjistrimit në hipotekë. Por ndërsa këto procedura janë përfunduar, lekët nuk janë kaluar në llogarinë e shitësit, por derisa noteria i kishte të rrequr paratë kesh dhe i kishte shpenzuar. Në momentin kur paratë nuk ju derdhën në llogari, qytetari kërkoi llogari nga Rezarta Koçi dhe kjo pranoi se paratë i kishte shpenzuar, por përmes një deklarate notariale pranonte se ja kishte borxh e do t'ja kthente. Megjithatë, një veprim të tillë nuk e bëri, çka detyroi qytetarin t'i drejtojë prokurorisë me kallëzim penal.
Para gjykatës, Rezerta Koçi nuk foli gjatë rreth akuzave. Jam e rënduar psikologjikisht, do të flas për një moment të dytë të hetimit. Ndihem e kërcënuar dhe e friksuar për shkak të eksplozivit që më vund në makinë, i tha ajo gjykatësit të gatshëm. Burimet thanë se për noteren janë depozituar edhe 3 apo 4 kallëzime të tjera për akuzën e vjedhjes përmes shpërdorimit të detyrës që janë duke u hetuar nga prokuroria. Rezerta Koçi dyshohet të ketë përvetësuar një shumë marramëndse. Një 32-vjeçar ndërmori aktin e rënd të vetvrasjes duke u vetdjegur brenda automjetit të tij. Pamjet e kamerave të sigurisë zbuluan se pasi bleu 13 litra benzinë, njeriu i vuri flakën mjetit në rrugën e vjetër Elbasan-Krab, teksa vet ishte në pjesën e pasme të automjetit. Një 32-vjeçar u vetvrat, teksa ishte në kushte depresioni, duke u shkrumbuar brenda automjetit në rrugën e vjetër Elbasan-Krab. Ishin kalimtarët që konstatuan rreth orës 22 automjetin në flak në vendin e quajtur Kryshi. Pasi u lajmëruan, zjarfikset konstatuan se në pjesën e pasme të automjetit tip Volkswagen qëndronte i shtrirë një person i cili ishte shkrumbuar plotësisht. Djegja e trupit vështirësoi zbulimin e identitetit, megjithatë nga provat e grumbulluara u zbulua se ai përkiste 32-vjeçarit Armando Mici. Fillimisht u dyshua se ngjarja mund të ishte kriminale, por kqyrja e kamerave të sigurisë çoi policin drejt pistës së vetvrasjes. Nga kamerat u pa se 32-vjeçari vetëm pak minuta para ngjarjes kishte bler 13 litra benzinë në një karburant, duke thënë punonjësit se i nevojitë për makinën pasi i kishte mbaruar. Nga këto verifikime në teren dhe provës tjetër se dera e shoferit dhe pasagjerit automjetit Volkswagen ishin të hapura, dyshohet se 32-vjeçari në kushtet e depresionit që ishte, pasi bleu lëndën djegëse realizoi vetvrasjen nëpërmjet vetdjegjes në brendësi të automjetit. Po ashtu, familjarët e 32-vjeçarit pohuan se prej 20 ditësh ai kishte shfaqur shenja depresioni dhe qëndronte i mbyllur në vetvete. Kreu i grupit parlamentar socialist Aulan Balla ka kërkuar votën për kandidatën e PS-s në zgjedhjet e pjesëshme lokale për Bashkinë Lushnje. Zyrtari i lartë socialist tha se me kandidimin e Riselda Sefës, Partia Socialiste ka bërë zgjedhjen e duhur për Lushnjen. Nga Kolonja, Balla tha se Sali Berisha dhe Ilir Meta kanë hyrë bashkë në një thes. Sipas Ballës, socialistët do të fitojnë edhe Bashkinë e Shkodrës, e cila gjithmonë është drejtuar nga Partia Demokratike. E ndërkaq në Shkodër, Rogozhin e Vor, Partia Demokratike ka prezantuar zyrtarisht kandidatët që do të garojnë për postin e kryetarëve të këtyre bashkive në zgjedhjet e 6 marsit. Gjemal Bushati u prezantua zyrtarisht si kandidati Partisë Demokratike, i cili do të garojë për postin e kryebashkiakut të Shkodrës në zgjedhjet e 6 marsit. Pas mbledhjes me strukturat e Partisë Demokratike, Gjemal Bushati tha se pasi mori besimin e bazës për të garuar për këtë post, kërkon besimin e qytetarëve shkodranë si alianca e vetme për të ofruar një bashki të hapur pa dallime dhe ndasi. Sot, para shkodranëve si kandidatura e bazës e anëtarëve e Partisë Demokratike për të marrë besimin e qytetarëve për bashkinë Shkodër. Shkoda dhe shkodarët në këtë rrugtim për mua janë mbi gjithçka. Ndaj dhe alianca jone e vetme është me qytetarët e këtij vendi. Ky është tribun, respektimi i çdo qytetari për të ofruar një bashki të hapur në çdo kohë, një shtëpi për shkodranët, për të ofruar një bashki pa dallime, pa dasi. Edhe në Rogozhin e Vor, Partia Demokratike prezantoi kandidatët për kryebashkiak Ferdinand Saraçi dhe Ymer Marku. Partia Demokratike ka dërguar në kas kërkesën për shfuqizimin e koalicionit Shtëpia e Lirisë për zgjedhjet e 6 marsit. PD thotë se partive që kërkojnë koalicion mungon legitimiteti dhe për këtë kërkon shfuqizimin e vendimit të Ilirian Celibashit për të njohur koalicionin LSI-PDK. Sipas PD-s, komisioni rregullator ka përcaktuar qarta fatin për paraqitjen e kërkesave për regjistrimin e koalicioneve fiks 24 orë pas miratimit të kërkesave të partive politike që
përkon me datën 3 shkurt 2022 dhe në këtë datë asnjë subjekt nuk ishte paraqitur kërkesën për regjistrim si koalicion zgjedhor. Në këtë kuptim, kjo kërkesë është bërë jashtë afatit ligjor, argumenton PD. Një tjetër pikë që PD kërkon mosnjohjen e këtij koalicioni është edhe përdorimi simboleve të saj nga Komisioni Përkohshëm i Rithemelimit të Berishës dhe se ky komision nuk i figuron i regjistruar si subjekt zgjedhor dhe as si parti politike. Gjithashtu, sipas listës blu, marrëveshjes i mungon edhe një element tjetër i rëndësishëm që ka të bëjë me përcaktimin e numrit të kandidatëve nga secila parti politike. Kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi ka propozuar një pakt kombëtar për maturën shtetërore që të mos ketë ndryshime çdo vit. Ajo takoi sot gjimnazistë të Tiranës dhe të rinjtë e lëvizjes rinore për integrim. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi ka qenë në një takim me gjimnazistët e Tiranës ku diskutua për problemet e maturës shtetërore. Teksa rikujtoi atë që sipas saj ishte gabim me lënjen e mandateve, ajo erdhi me një propozim para maturantëve. Ajo që është më rëndësishme është përfshirja e rinisë shqiptare për të ndryshuar sistemin arsimor. Ajo që më bën përshtypje është që ne çdo vit kemi reformë për maturën shtetërore. Matura shtetërore nuk mund tjetë më iniciativë politike. Matura shtetërore duhet tjetë pakt kombëtar. Matura shtetërore duhet tjetë iniciativë kombëtare. Matura shtetërore duhet tjetë e ardhmja e të rinjve shqiptar. Ne jemi të gatshëm të japim votat tona. Shumë e rëndësishme sepse sot nëse ne nuk garantojmë vendin e punës për të rinjtë e treja tona, normal që shpopullimi do tjetë në hapa të jashtëzakonisht të mëdha. Në takimin e kryemadhit me gjimnazistët e të rinjtë e LRI-s, u fol për problemet e të rinjve dhe nismat që ata mund të përfshihen në Lëvizjen Socialiste për Integrim. Po themi asamatorio dhe sot ne do probleme. Në një intervistë për emisionin kjo javë në News 24, kryebashkiaku Rion Veliaj thotë se nuk ka asgjë personale me Armando Dukën dhe se sipas tij është fyese të kërkosh 100.000 euro për të bërë pjesë e kombëtares. Ja, i cili na ka pritur këtu për zhvilluar. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Rion Veliaj thotë se Armando Dukën, kreu në Federatës Shqiptare të Futbollit, nuk e sheh si armik. Në emisionin kjo javë në News 24, kryebashkiaku Veliaj thotë se betejë legjitimohet nga aksionet që Bashkia e Tiranës ka në zotrim te klubi i futbollit Tirana dhe bëhet në emër të qytetarëve e të prindërve që investojnë te këndrat e fëmijëve të tyre. Agron Duka apo Armando Duka, s'kan armishtemi. Kam shumë vërejtje për jetën e tyre publike. Nuk janë armishtemi, s'kam unë asgjë personale me ta. Por jam 34% përfaqësuesi i aksioneve të një klubi, klubi Tiranës. Dhe që me e qira fjala, fitoj vjetë dhe duke se po fiton si vjetë. Pra, po të thuaj që e bëj se kam diçka personale, ose kam jam mërzitur për klubin e Tiranës, klubi Tiranës sot po përgatitet të marrë kampionatin e radhës. Bashkia tashmë ka hequr 150.000 euro më njanë, dhe si që bëri vjetë që kush sjell kampionatin nga ekipet e kryqytetit premiohet, Bashkia Tiranës jep premion më të madhe në 100 vite të kryqytetit. Apo të 112 vite të 110 vjetë të pavarësisë. Kështu që për gjitha këto arsye, s'ka mund asnjë gjë personale. Ekipi po shkon për bukuri, Tiranës vetëm po i rritet vlera pronës dhe po ecën përpara. Por të jesh pjesë e një koreografie të shëmtuar, e një valle të hedhur keq, e një vendi ku vijnë zgjedhjet. Do ishte njësoj sikur unë përgatitem tani për zgjedhjet në Vorë edhe në Rogozhin, dhe t'ju them atyre, di çfarë, do votojnë vetëm socialistët. Po pse? Kështu duam. Po si do ti? Kështu duam. Po votoj një listë në kush do votoj ta shohim? Zdu, nesër mëngjes, kur ta gjeni kutin. Pra, shumë e shumtuar. Kryebashkiaku i konsideron fyese favoret që u bën familjarëve të zyrtarëve të institucionit më të rëndësishëm të futbollit në Shqipëri. Kjo histori tani që vetëm 1% kontrollon gjithçka është fyese. Për një prit që ka harxhuar jo një vit, po 10-15 vite, nga 20-30 mijë lekë çdo muaj, të shkoj pastaj aty dhe t'i thuhet siç u tha Xhakës, po s'ke 100.000 euro të slos me kombëtaren, kjo është të fyesh jo vetëm sakrificën e prindërve, po të ndërpresësh ëndra fëmijësh që janë rritur që të bëhen Messi dhe Ronaldo dhe në fakt përfundojnë si pulat e shijakut. Në kulmin e përballjes, Rion Veliaj mendon se më datë 2 mars nuk do të ketë zgjedhje për presidentin e FSHF-s. Po e shoh shumë të pamundur që të ketë zgjedhje në 2 mars, sidomos pasi zoti Ceferin tha fillimisht do sjell një mision për të parë të gjithë parregullsitë. Pa u zgjidhur këto, nuk do ketë zgjidhje në 2 mars dhe unë besoj që do ishte në pjekurin dhe burërin e Armando Dukës, nëse ka ende, që të rishet vetë.
dhe të thotë, pa u sqaruar këto, nuk mund të shkosh në zgjedhje. Kështu që nuk besoj do ketë zgjedhje në 2 mars, madje propozimi im ka qenë gjithmonë që të mbarojmë një këtë ndeshjen e UEFA-s. Okay. Edhe pastaj mbas 25 majit le të ketë një proces të ri zgjedhor, por prap duke reflektuar gjithë vërejtjet që janë bërë, që të botohen lista, të dihet kush voton, të jenë zgjedhur një herë të ndershëm brenda rajoneve, pastaj në atë kombëtar. Vizitën e presidentit të UEFA-s Aleksander Seferin pak ditë më parë në Tiranë, kryebashkiaku Velia e shikon si sinjalin se FSHF duhet të mbajë zgjedhje transparente dhe të drejta, dhe se betejë me institucionin e futbollit ia vlejti. Rëzohet qeveria Zdravko Krivokapić në Maltëzi pasi parlamenti votoi në favor të mocionit të mosbesimit. Kundër rrëzimit votuan vetëm deputetët e partive proserbe. Zëvendës kryeministri Dritan Abazovic tha se pas rënjes së qeverisë Krivokapić do të hapen bisedimet për formimin e një pushteti të ri ekzekutiv, ku disa opsione duke përfshirë edhe zgjedhjet e parakoshme. Parlamenti i Malit të Zi ka votuar për rrëzimin e qeverisë Zdravko Krivokapić, e cila erdhi në krye nga zgjedhjet parlamentare të dhjetorit të vitit 2020. 43 deputet votuan në favor të mocionit të mosbesimit dhe 11 kundër, ndërsa 27 të tjerë nuk votuan, të gjitha partitë opozitare përfshirë këtu edhe partitë e pakicave, Partia Demokratike e Socialistëve të presidentit aktual Milo Djukanovic, dhe antarët e shumicës më parshme e qeverisë së Lëvizja Qytetare Ura dhe Civis votuan për rrëzimin e qeverisë Krivokapić, kundër ishin 11 deputetë të partive proserbe të Frontit Demokratik dhe të Demokratëve të Malit të Zi, të cilët gjatë debateve të gjata kundërshtuan ashpër mocionin e mosbesimit ndaj qeverisë. Votimi për rrëzimin e qeverisë i hap rrugën procesit të negociatave për qeverinë e re. Milosh Konatar, që kishte paraqitur mocionin në emër të Lëvizjes Ura të zëvendës kryeministrit Dritan Abazovic, tha në fjallën e ti përmbyllëse, se çdo qeverie ardhshme duhet të mësoj nga gabimet e kësaj qeverie. Zëvendës kryeministri Dritan Abazovic u shpreh para seancës se pas rënjes së qeverisë Krivokapić, do të hapen bisedimet për formimin e një pushteti të ri ekzekutiv ku ka disa opsione, duke përfshirë edhe zgjedhjet e parakoshme. Mocionet e mosbesimit dhe kërkesat për shkarkimin e përfaqësuesve të ekzekutivit janë rezultati i krizës disa mujore qeveritare, si mes parlamentit dhe qeverisë. Ashtu edhe brenda vetë qeverisë, parlamenti të njëjtën më tre shkurt refuzoi të diskutonte dhe votonte për shkarkimin e zëvendës kryeministrit Abazovic, të cilin e kishte kërkuar kryeministri Krivokapić. Shqipëria do të ketë një qëndrim të bashkërenduar me SBA-n për çështjen e Ukrainës në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, duke e quajtur bashkëpunëbajtës një angazhim me Nisma për paqen në Ukrainë. Sipas Ramës, kjo do të thotë se Shqipëria do të ketë një rol aktiv në vendimarrjen në Këshillin e Sigurimit në lidhje me tensionet Ukrainë-Rusi. Shqipëria dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të jenë bashkëpunëbajtëse në Këshillin e Sigurimit të OKB-s për çështjen e Ukrainës. Ky çift mes Shqipërisë dhe Amerikës u krijua për një angazhim me nisma konkrete për Ukrainën. Kryeministri Edi Rama në konferencë për shtyp bëri të ditur gjithashtu se bashkë me ministren Olta Gjatshka do të udhëtojë drejt Shteteve të Bashkuara në ditët në vijim. Krijimi i këtij çifti Shtetet e Bashkuara dhe Shqipëri në Këshillin e Sigurimit është ndërmarr për të garantuar një angazhim aktiv dhe të vazhdueshëm me nisma konkrete, gjë që konfirmon qartësisht një pozicion pa ekuivok të vendit ton për që një vend që fjalën e vet e thot siç e mendon dhe mendon siç e thot. Shefi i qeverisë tha se diplomacia është e vetmja zgjidhje për uljen e tensioneve mes Ukrainës dhe Rusisë. Bisedime. Është rruga e gjetjes së të gjitha arsyeve të mundshme dhe të imagjinueshme për të biseduar dhe për të kërkuar me durim pikat e përbashkëta, edhe pse ato janë në dukje të jetë të vështira për të gjetur. I pyetur për letrën që krye diplomati rus Sergej Lavrov ju dërgoi vendeve perëndimore përfshirë dhe Shqipërinë, kryeministri Rama tha se asnjë qeveri tjetër nuk ka reaguar publikisht për të. Më tregoni një qeveri tjetër që është marrë me atë letër, sepse ajo letër nuk i drejtohet Shqipërisë, ajo letër
i drejtohet të gjithë vendeve anëtare të NATO-s dhe të OSBE-s. Çdo qeveri e ka marrë letër, e ka lexuar, po e lexon, ndërkohë që qëndrimet tona janë publike. Rama ironizoi ish-kryeministrin Berisha që e cilësoi letrën e Rusisë një kërcënim dhe shantazh të paprecedent. Gjithë zhurma për letrën është pjesë e një zhurme folklorike në katundin e Partisë Demokratike, i ta themi qartë. Është një zhurmë brenda atij katundi mes të marrëve që kanë marrë peng qytetarët e mirë dhe të arsyeshëm demokratë. Lidhur me zgjedhjet lokale dhe koalicionin Shtëpia e Lirisë, kryeministri tha se nuk do të ketë surpriza, pasi Partia Socialiste do të jetë forca fituese në të gjashtë bashkitë. Shtëpia e Bardhë ka komentuar shkurt lidhur me takimin e presidentit kinez Xi Jinping dhe presidentit rus Vladimir Putin të premte në Pekin, të cilët i bën thirrje NATO-s që të ndalojnë zgjerimin e mëtejshëm. Përpiqemi të gjejmë mënyra për të punuar me vendet edhe kur nuk jemi dakord me ta, shprehur sekretarja e shtypit në Shtëpinë e Bardhë, Jens Spaki. Shtëpia e Bardhë ka reaguar lidhur me takimin e presidentit kinez Xi Jinping dhe presidentit rus Vladimir Putin të premte në Pekin, ku dy udhëheqësit i kanë bërë thirrje NATO-s që të ndalojë zgjerimin e mëtejshëm. Ne mund të kontrollojmë marrëdhëniet tona dhe mbrojtjen e vlerave tona, si edhe përpiqemi të gjejmë mënyra për të punuar me vendet edhe kur nuk jemi dakord me ta, u tha gazetarve sekretarja e shtypit të Shtëpisë së Bardhë, Jen Psaki. Dy udhëheqësit u takuan disa orë përpara fillimit të lojrave olimpike dimërore të Pekinit, të cilat u bojkotuan nga diplomatë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Britania dhe vende të tjera për shkak të shkeljes të drejtave të njeriut. Presidenti kinez Xi Jinping dhe presidenti rus Vladimir Putin lëshuan një deklaratë përbashkët duke nënvizuar pakënaqësinë e tyre me ndërhyrjen në punët e brendshme të vendeve të tjera. Në deklaratë u bëhet ditur edhe një miqësie re strategjike Kinë-Rusi që nuk ka kufi dhe të hapur për bashkëpunim në të gjitha fushat. Sakaq sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken zhvilloi një bisedë telefonike të premten me ministrin e jashtëm Ukrainës, Dimitro Kuleba, për të diskutuar mbi grumbullimin e trupave ruse përgjatë kufirit me Ukrainën. Ai rikonfirmoi mbështetjen e palëkundur të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për suverenitetin e Ukrainës dhe bëri të qartë se SBA-ja është e gatshme të imponojë pasoja të shpejta dhe të rënda ndaj Rusisë, nëse ajo zgjedh të përshkallëzojë situatën. Mirëflasim tani për situatën me Covid, krahasuar me një ditë më parë, numri të infektuarve me Covid-19 në vend ka shënuar një rënje. Në 24 orët e fundit, Ministria e Shëndetësisë raporton për vetëm 739 raste të reja me koronavirus. Betejën me Covid-19 nuk kanë mundur ta fitojnë 5 qytetarë të moshave nga 64 deri në 87 vjeç. Aktualisht në spitalet Covid janë të shtruar 133 pacientë, nga të cilët 16 janë në gjendje më të rënduar. Ministria e Shëndetësisë i bën apel qytetarëve të vaksinohen sa më parë për të mbrojtur veten dhe shëndetin e të tjerëve. Çdo qytetar mbi moshën 16 vjeç mund të vaksinohet në qendrën shëndetësore ose pikën më të afërt të vaksinimit të përqendruar. Në 7 ditë janë shënuar 37 fatalitete nga COVID-19, një shifër që mbetet e njëjtë në të 3 javët e fundit. Ndërkohë, situata infektive në vend ka bërë një kthesë të madhe në ditët e para të janarit, ku infektimet ditore janë përgjysmuar në krahasim me një javë më parë, mesatarisht 1000 infektime në ditë. E shtuna ka shënuar ulje të ndjeshme të urgjencave COVID drejt spitalit infektiv. Deri në orën 12 të mesditës së ditës së shtunë, në spitalin COVID-1 kanë bërritur vetëm 2 urgjenca me të smurë rënd nga Tirana dhe rrethet. Në dy spitalet COVID-1 dhe COVID-3 po marrin aktualisht trajtim 120 pacientë, që zënë 45% të kapacitetit spitalor, prej të cilve 22 në gjendje shumë të rënd. Ndërko bilanci i fataliteteve mbetet shumë i lartë në raport me shtrimet. Në 7 ditët e fundit, Ministria e Shëndetësisë ka raportuar 37 fatalitete, një shifër e njëjtë me 2 javët para rënce. Sipas ekspertëve, vdekshmëria e lartë spitalore nga COVID-19 reflekton vetkurimin e pacientëve për 1 apo 2 javë në shtëpi, si dhe 10 rashtrime të paraportuara në spitalet jo publike që vijnë në QSUT vetëm kur gjendja rëndohet në ekstrem.
Nga ana tjetër, situata infektive në vend ka bërë një kthesë të madhe javën e fundit, ku infektimet ditore janë përgjysmuar në krahasim me një javë më parë, mesatarisht 1000 raste pozitive në ditë, ndërsa incidenca dyjavore ka rënë në 678 infektime për 100.000 banor, nga 982 infektime të raportuara për periudhën 08-21 janar. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka njoftuar në një postim në Twitter se ka rezultuar pozitiv me COVID-19 së bashku me bashkëshorten. Në mesazhin e tij, Erdogan thekson se është mirë dhe se do punoj nga shtëpia. Pasi përjetuam simptoma të lehta, unë dhe gruaja ime dolëm pozitiv për COVID-19. Fatmirësisht kemi një infeksion të lehtë, të cilën e mësuam se ishte varianti Omicron. Ne jemi në detyrë, ne do të vazhdojmë të punojmë në shtëpi, shkruan Erdogan. Mirë ndrojmë temë, novela Bia e Vjetër e nënën së re, si dhe libri me poezi Një Tret Dashuria me autor Preç Zogajn u komentua në një takim të klubit letrar Ndoc Gjetja në Lezhë. Ndërkohë, shkrimtar, poet, publicist dhe miq të librit vlerësuan autorin si një shkrimtar të suksesshëm. Dy librat më të fundit të poetit Preç Zogaj bën bashkë në një takim anëtarët e klubit letrar Ndoc Gjetja në Lezhë me qëllim bashkëbizetimin për këto krijime. Novela Bia e Vjetër e nënës së re, si dhe libri me poezi Një Tret Dashuria u komentua nga një publik shkrimtarësh, poet, publicist dhe miq të librit të ftuar nga autori. Është në vazhdim e veprimtarive që organizon ky klub, por për mua është kënaqësi e veçantë sepse kam dalë nga kjo shoqëri letrare, që është Shoqëria Letrare e Lezhës, jam shumë i lidhur me krijuesit e rinj të Lezhës, dhe jo vetëm të rinj, sikurse edhe me lezuesit lezhjanë. Është gjithmonë një rast për të biseduar për letërsinë, për të takuar. Është një emocion gjithashtu për mua. Preç Zogaj vlerësohet si një poet i suksesshëm me krimtari të pasur dhe histori shkrimtarie në të gjitha gjinitë. Ashtu pa dashur ai mori rolin e udhëheqësit të prisit të këtij brezi në letërsi, pa ndikuar secilin as në letërsi as në publicisti. Marr lezuesi shqiptar është i vetëdijshëm se Preç Zogaj ka një emër në historinë e letrave shqipe. Është një histori krijuese mbi 40 vjeçare, një histori krijuese, një histori shkrimtarie e cila është zhvilluar në pothuajse të gjitha gjinitë e shkrimtarisë. Lezhë vijon të ruaj traditën duke nxjerr krijues të shumtë, poetë dhe prozatorë të talentuar, të cilët vijojnë të japin lexuesit shqiptar mjaft vepra të vëra. Këshilli Bashkiak i Elbasanit nderoi me titullin qytetar nderi drejtorin ekzekutiv të Fondacionit Fundjavë Ndryshe Arbër Hajdari. Ish studenti Luarasit u vlerësua për kontributin e çmuar në dobi të shtresave në nevojë. Kontribut të çmuar në dobi të shtresave në nevojë, duke përçuar frymën e solidaritetit në shoqërinë shqiptare, duke ngritur ndërgjegjen kombëtare në një nivel më të lartë, ishte ky motivacioni nderimit të drejtorit ekzekutiv të Fondacionit Fundjavë Ndryshe Arbër Hajdari me titullin qytetar nderi Elbasanit. Ne duhet të mbështesim njëri tjetrin. Se gjëja më e rëndësishme në këtë botë është njeriu. Dhe se çka është më e rëndësishme për të bërë në këtë botë është që ne të ndihmojmë njëri tjetrin. Dhe këtë Elbasani tregoi më së miri. Në ceremoninë e organizuar në Teatrin Skamba, rektori i Universitetit Luarasi, profesor doktor Etem Ruka, tregoi krenari që studenti që ai mbështetin Universitetin Luarasi është njeriu shembull për të cilin ka nevojë shoqëria shqiptare, solidar dhe me zemër. Ky takim duhet të jetë një mesazh i thjeshtë për ne që jemi këtu në sallë. Po për ata që nuk janë në të sallë, për të qenë të ndihshëm, për të vuajtur bashkë me ata që kanë nevojë. Po shpesh ne nuk e bëjmë. Dhe njerëz si Arbri janë shembull, dhe shoqëria shqiptare ka nevojë për shembull të tillë solidariteti. Miq, koleg, akademik dhe familjar të Arbër Hajdarit morën pjesë në ceremoni ku u shprehën vlerësimet të shumta për punën e Fondacionit Fundjavë Ndryshe. Mi
Mirë, tani do të flasim për sport. Dinamo vion rënjen e lirë duke u zhytur gjithmonë më shumë drejt fundit, teksa këtë herë pësuan një humbje të rënd 2-0 në transfer përballë Kastriotit. I jashtëzakonshëm, dy gola të Grecës në minutat 50 dhe 60. Në futboll shpesh nuk mjaftojnë as emri as para, duhet më shumë se kaq për të qenë fitues. Përveç emri Dinamo nuk ka asgjë tjetër në fush, duket një ekip normal që as të ngjall frikë as emocione. Blu të bidhe shkëmbet, nuk njojnë limite. Vjojnë në rënë e lirë duke e këthyre situatë në shqetsuese. Pas i gjithë projekti, trumbetuar me të madhe në fillim të sezonit, është varur në fije të perit, mund të shpëtohet vetëm në rast triumfi në kupë. Në javën e 19, kryeqytetësit bien keq në transferet për ballë Kastriotit, duke posuar një humbje të pasër 2-0. Pas një pjesë të parë të përfunduar në barazim pa gola, në fraksionin e dytë, Bedri Greca bëri erojnë për ekipin e tij, duke realizuar një dopjet. Kastrioti! Bedri Greca, minuta 50. Një sukses që i jep Kastriotit më shumë shpresë për pjesën mbetur të sezonit. Ndërsa Dinamo është vetëm në vendin e 7 në kuotën e 19 pikëve, por presioni sa vjen shtohet pasi ekipet e tjera e ndjekin hap pas hapi. 2-0 Bedri Greca. Por ndërkohë Tirana nuk fal në kampionat, teksa mori fitoren e tretë radhazi e fundit 3-2 ndaj Skënderbeut në Air Albania. Me këtë sukses Bardhë Blu shkëputen edhe më shumë në krye të renditjes, ndërsa Partizani imposhti 4-0 te Utën Elbasan Arena dhe afrohet me objektivin për një vend në Kupat e Europës. Me këtë fitore, skuadra e Tiranës ngjitet në Tirana vion marshimin në krye të kategorisë superiore, teksa imposhti Skënderbeun në Air Albania me rezultatin 3-2. Një sukses që shkëput edhe më shumë Bardhë Blut në krye. Ndeshja është bllokuar në minutën e 15, ndërsa Vesel Limaj dyfishoi shifrat me një gol spektakolar në minutën e 42. Sa po nisi e dyta, Tirana trefishoi. Sulmuesi brazilian De Silva shënoi golin e parë me fanellën Bardhë Blu. Në minutën e 66, Skënderbeu ngushtoi me zgurën. Korçarët shënuan edhe golin e dytë në minutën e 96 me penallti me anë të Mensa, por që mbeti vetëm për statistik pasi nuk pati më kohë për të barazuar. Në ndeshjen tjetër, Partizani imposhti 4-0 te Utën në Elbasan Arena. Një fitore me shumë vlera për të kujt që besojnë për një vend në Evropë përmes kampionatit. Të kujt gjetën shpejt golin që në minutën e dytë, teksa Skuka imposhti portierin Qirko me lehtësi. Në minutën e 28, Partizani shënon me Carën golin e dytë. Në pjesën e dytë, në minutën e 54, Daja lë Teutën me 10 vet pas kartonit të kuq. Dhe 6 minuta më pas, Sota devijoi me kokë pas një goditje dënimi dhe çon shifrat në 0-3 për të kuq. Në fund, në minutën e dytë, Shtes ka vend edhe për Junior për golin e katërt. Ishit me lajmet në News 24. Të tjera detaje të t'i ndiqni online duke klikuar në websajtin më të madh informativ në Shqipëri, në balkanweb.com. Jeni atje me zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Mund ta ndiqni në rrjetet tona sociale si dhe në YouTube në News 24 Albania. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Me mua Marsila Karapanço, jemi në edicionin e radhës.